محمد وعلى آله وأصحابه وسلم عليه السلام. الدرس اللي كالوم كان في اللومة فول ما كومنتو ليبرن عقيدة وسطية شيخ الإسلام ابن تيمية. لكن مثلا شيخ الإسلام كت ليبرتينا كان في اللومة نهدبة اتلا بنبان ويتنا سايل حمد انتا يالات الصلاةن Salamin dhe i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe kena thonë që autori ka vepru kështu duke pasu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, i cili çdo hutbe tina dhe çdo fjalim tina ka fillu me falenderim dhe Allahut, me hamd, edhe me salat edhe me salam dhe i vetës tina. Pa ta i kemi folë rrëf kuptimit hamdit, që do të thotë hamd, edhe kemi thonë që Allah subhanu wa ta'ala i bëhet hamd, jo vetëm për mirësit e tina ndaj neve që ne i ka dhonë, mirë po i bëhet hamd edhe për cilësitë e tij në personin. Po ne i bëjmë hamd Allahut, thojmë elhamdulillah për cilësitë e tij në personin, që nuk ka domthon për sushmëri më të lartë se ajo për sushmëri, edhe për mirësitë e tij që na i ka dhënë neve. E mirësitë e Allahut që ja ka dhënë robërit e tij janë shumëta. Don askush nuk ka mundësi mi numëruar ato. Siç ka në ajet, "Wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha." A nëse ju mundohni mi numru nimetet e Allahut, mirësitë e Allahut, keni pas mundësi formë për kufizu ato, do me arrit fundin e këtij numrimi. E prej mirësive më të mëdha që kemi thënë në dersën e kaluar që Allah ja ka dhënë robërit e Zot, është dërgimi i pejgamberit fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, i cili e ka sqaruar fen e vërtetë. E ka sqaruar fen, edhe na ka mësu neve fen me cilën na për mesajna e njohëm Zotin tonë, e njohëm Allahën, subhanu wa ta'ala, dhe dim se si mi ba ibadet, si me adhuru këtë Allah, këtë Zotë tonë. Pasaj, të më thonë, Shejhul Islami ka thonë, në këtë hytë bënë tina ka thonë, Elhamdulillahi ledhi, arsële rasulehu, bilhuda, wa dini l-haq, liudhirahu ala dini kulli, wa kefa billahi shahida. Hamdi të thonë Allah, i cilë e dërgaj, Rasulin e tina me fedë vërtet, me udhëzim edhe fedë vërtet, edhe mjafton Allah që kjo fe tjetë nga dhënjuset, tjetë triumfuese ndaj gjitha feve tjera. Pastaj ka thonë edhe Allah mjafton për këtë si dëshmitar. Fjala Rasul, unë dersën e kaluar kena përfundu me shpjegimin e fjalës hamd, tash vazhdojmë me fjalën Rasul. Fjala Rasul në aspektin e gjuhësor arabisht do të thotë ai i cili është dërguar me një mesazh. Domi dërguar me një mesazh. Nëse thuhet arabisht arsalahu bi kada, e ka dërguar me diçka dikon, atë qëllimi është e ka dërguar me një porosi dhe ka obliguar që atë porosi me transmetu edhe me kryu atë amanet. Domi me kryu atë porosi dhe me transmetu tjerëve. Kjo është kuptimi i fjalës Rasul në aspektin gjuhësor, arabisht. Kurse, sa i përket aspektit fetar, Rasul dhe tëtë është njeri, i cili është burë, sa i cili është i lirë. Dhe mërë është burë, nuk është femër, Rasul nuk mund të më konë femër, i dërguar, dhe mërë kanë qenë vetëm burë. është i lirë, dhe mërë jo rëbë, rëbë nuk kanë të dërguar të Allah që kanë qenë të lirë, nuk kanë qenë rëbë. Dhe cilët Allah i ka zbrit, i ka shpal fe, dhe mund ja ka zbrit shëriatin, ja ka shpal fe, dhe ka arnu që këtë fe, këtë shëriat me ja transmitu tjerë. Këtë fe, ja u të regu tjerë. Pasaj në gjuhën arabe, për fjallin të dëmonë pejgamber, përdorin dy shprehje, rësul edhe nebi. Në rësul e kuptum, që ka kuptim, e ditëm, që është kuptimi i tina. Çka do thot fjala nebi? Fjala nebi në aspektin gjuhësor do thot e ka kuptimin, është marrë në arabisht për nebe, që do thot lajmërim. Për arsye se pejgamberët gjithë kanë lajmëru edhe kanë tregu për Allahun subhanahu wa taala. Ose është marrë, domthonë dietar po nëse është marrë për fjalës lajmërim, ose është marrë për fjalës nubue, që do thot pozitë e lartë. Për arsye se gjithë pejgamberët e kanë pozitën më të lartë se gjithë njerëz e tjerë.
pasaj e ka dallim mes rasulit edhe nebijit. Shumë prej djetarve dhe mund kanë dhënë mendime ndryshme që është dallimi mes rasulit edhe mes nebijit. Për arsye se ka orë një hadith të budarrit që transmeton për pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i cili ka thënë se adedul enbija, numri i enbijave i nebijve, enbijave do të ka qenë 124,000. Kurse numri rasulve ka qenë 313. Do on pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka po dallim këtë hadith mes rasul të dërguar edhe nebi. Cilë është dallimi mes tyre dyve? Shumë prej dietarëve kanë dhënë mendime ndryshme, mirë po çdo mendim është i dobët. Çdo mendim që e bën dallim mes tyre dyve, mund është me gjetë në dobësi apo në vërejtje. Edhe pse mendimi më i mirë, edhe më i përafërt për dallimin mes rasulit dhe nebi është se rasul është ai i cili Allah ja ka dhënë një legjë tri. I ka zbrit legjë tri, pasaj e ka urnu që njerës mi thirë këtë fej tre, do mënë këtë legjë tri. Por është se e dini që pega mërës, së cili vejtyre ka qenë i dërgum të poplë i vetë, edhe së cili vejtyre ka posë ligjën e veçanë për poplën e tina, ose për një kohë caktumë. E kur Allah ka dërgu një njerë, me një legjë tri, me një fej tre, a dërkë u kanë rasul. E nëse ka dërgu të njëti popull, një pejgamber tjetër, që me miratu ligjin që ka qenë për para, atër kë quhet nebi. Quhet nebi. Dhe më nuk është më pejgamber. Mirë po që edhe kjo është i urnum, mi thirë njerës në fleshkë. On, mendimi që është i përhapur të shumë njerës, se rasul është ai i cili Allah e ka urnu, i ka shpallë fej, edhe ka urnu, me thirën këtë fej, me a transmitu tjerëve, ku se nebi është ai i cili Allah i ka shpallë një fej, dhe më një ka shpon në ligjë, mirë po nuk e ka urnu me i thirë tjerë këtë fejë, ose me e transmitu tjerë, kjo është mendim shumë i dobët. Kjo mendim është shumë i dobët. Për arsye se, Allah subhanu wa ta'ala, në Kur'an ka thamë, wa ma arsalna min qablike, me rësullin wala nebi. Nuk e me dërgu për ateje, asnje të dërguar, asnje nebi, asnje rësull, asnje nebi. Dhe onë Allah dhe nebit i ka që si rësull. Do më që e kanë obligim me transmetu tjerëve, fejnë Allah. Për taj pejgamberi sa nësën ka thonë, o rizat alej e lume, me janë shfaq mu, me janë ekspozu, kejt umetet, para ejtu në bijen, o lejtë me ahu, o me ahu rahtë. Për të akon po një pejgamber, një nëbi, e cili mas, si pasu si, ka pos, vetëm një rahtë. Rahtë e rapisht është numri prej tre, derin shtatë. Do më nuk ka pos ma shumë, mos, ka qenë prej tret dhe njështot numri i pasu zësi. Por a ejtu në vijen, wa ma ahur rëgjull, ahur rëgjullan. Kërse dhe të kam po pejgamber tjerë, që cilët kam po një pejgamber, një të pasu zësë dhe dy, hish ma shumë. Por a ejtu në vijen, u lejse ma ahur ehad, të do kam po pejgamber, cilët si pasu zë tyre, nuk kam po kërkan, të më kur si ka pasu. E kjo ati të rëgën që këta kam po dhe vetë, ja kanë transmitu njerëzve fejnë Allah dhe kanë pos pasus, edhe se ju në kanë nëbi. Pro kjo mendim që nëbi nuk është i urnum me transmitu fejnë Allah të është mendim shumë i dobët. Po të jo e dini që ajë që i cili e dini dije prej Allah e ka ara me mojnë pësheft. Që shka dhamë për nga mërë kësëm, me në këtë me ilmen, elgje me hullahu, jo me lë kjamët i bili gjamin me në nërë. Kush e më shef një dije, cilë e kam su me a dije, në më një falon, Allah një dije diku, edhe e më shef a dije, nuk ja të regon tjerve, të të Allah si denim për këtë person, kam ja vendos do frej, do më legjam, është frejt e deves, në arabisht. Kam ja vendos do frej në gojën e tina prej zjarët, dhe këta frej kam e kam prej zjarët. Do më thonë, për shkak se kë e kam bajt ilmin, dijen shef, Allah kam e dënu në këtë formë. E si ka mundësi që një nebi, që Allah e kam su diçka prej fes tina, me më shef këtë dhije dhe mos më janë transmitu tjera. Dhe më në këmë ndim është shumë i dobët. Pastaj qëllimi me rasul, kur autori ka thonë, Elhamdulillah, i ledhi arsal e rasulahu, hamdi të thonë Allah, të cilje ka dërgu rasulin e tina, qëllimi, fjala rasul këto, është për gjens, që fëtë arabir, dhe më për lajt. Dhamon, hamdi të kanë Allah për gjithë pejgamert, se për gjithë të dërguarat i ti që i ka dërgu, ja ka dërgu njerëzimit. Qëse
se cili prej tyre ka ardhë me udhëzim, edhe ka ardhë me fejtë vërtet, me dinë në hak me fejtë vërtet. Mirë po këta, pejgamber i ka vëllos edhe i ka përfundu, pejgamberi fundit ajo është Muhammedi, sallallahu alaihi wasallam, i cili e përshkru në vetën e tina, krahës pejgamberve tjerë, dhe të unë jam krahës për balë pejgamberve tjerë, sikur se një person i cili e ka ndërtu një palat, edhe të ka zbukuru shumë. Mirë po qka thët, në fund e ka lanë vetëm një tullë pa vendosë. Thët fe enë në levina, wa enë e fatë e mulë embija, thët unë jam ajo tulla që i ka përfundu edhe i ka vullosë gjithë pejgamberët e mahershëm. Pra ndaj çdo person i cili thot, mas vdekjes pejgamberës sonë, se unë e jam pejgamber, ajo është trans. Ajo është gënjeshtar, edhe ajo është qafir, ajo është punës besimtar. Pra ndaj pejgamberës sonë sonë ka lejmru, se mas vdekjes sina kanë marrë 30 dëgjallë, dhe mund dëgjallë dhe arbisht i vjen rëndë shumë i madhë. Se cili prej tyre dhe jetë dhe i në bua e pretendon që është pejgamber. A ne i kemi po disa prej tyre mas vdekjes pejgamber, sa më njerë, e kanë pretendu që pejgamberin, dhe mund që janë pejgamber, e disa prej tyre kemi po dhe mund edhe në kohën bashkore, e që dhe mund prej tyre është, a i që resun vetën Mirza Ghulam, e prej tyre që ka dalë dhe mund sekte, Kadianit ose Ismailit, të cilët thonë se, kë Mirza Ghulam është pejgamber i tyre cilën ka dërgu Allah, edhe e kanë i liber i cilë e ka aprovu Kur'anin, edhe mund nuk lejot më punu më Kur'an, mirë po të qka do të më punu, me punu me librin e tina. Dhe mund ata persona jenë kafira, ata persona jenë nuk jenë musliman, edhe se pretendojnë se kërkasin fejtë islami, mirë po ata jenë në daljën prej islamit. Për asyri se, pejgamberi sa me pasaru, që pejgamberi fundit është aj, pa unë tulla fundit është aj, edhe nuk ka mundësi që marë pejgamber mas tine. Mas ti. Pasaj për gjithë pejgamberve, 5 prej tyre janë më të ndaluarit, të cilët quhen ulul azmi. Ose nëse përthejmë bokfalisht i vjen pronarët e azmit ose vendosmërisë. Dhe mon ata në konë pejgamberët më të vendosin, në konë pejgamberët më që kanë bëhë durim më shumëti. E kanë qenë pejgamberët që më shumëti kanë bëhë dëvet në rrugën e Allah subhanahu wa ta'ala. E këta pejgamberë janë 5 edhe një prej djetarve i ka vendos do mon një vark poetik, do mon që për mi bojt me në malet, ka thonë ata jenë Muhammedun, Ibrahimu, Musa Kelimuhu, Feisa Fenuhu, Hum Ulul Azmi Fa'lemu. Thot ata jenë Muhammedi, Ibrahimi, Muhammedi s.a.s. Ibrahimi, Musa, cilit i ka folë Allah, Kelimuhu i ben që i ka folë Allah, pasta Isa, pasta i Nuhu, të të taja në lulazmi, pra ndaj dhije. Të unë edhe rënditja e vlerës të në pejgamber vërës që është orë këtë vartë për ati. Të unë i pari, ma i vlerës me i pëtynë është Muhammedit, sallallahu alaihi wasallam, pasta është Ibrahimi, sallallahu alaihi wasallam, pasta është Musa, sallallahu alaihi wasallam, pasta është Isa, sallallahu alaihi wasallam, pasta i fundit për ty në është Nuhi, sallallahu alaihi wasallam. Pasta i ka thonë, Bilhuda, falëndërimi, hamdi të kanë Allah i cili ka dërgu rësullin e tina me huda, me udhëzim. Që do thëtë fjallë e udhëzim në gjuhën arabe? Fjallë e udhëzim vjen dy kuptime në gjuhën arabe. E para është sëqarim, elbejan, vë delale, i venë arabe. Sëqarim, edhe në basë sëqarimi me udhëzu të dikon. Do mi asëqaru dipuj rrugën, edhe me udhëzu ka me shku, ka me pasu atë rrugë. Si fatë Allah subhanu wa ta'ala për Thamudin, fa emma Thamude fa hedejnahum fa stahabbu l'ama ala l'huda. Fëtë kërse të ojë për këtë Thamudit, ne i kemi bo hidajet ata. Që do thëtë kështë, që Allah e ata i ka uzu, të aman i ka bo musliman, jo. Të aman ja ka sharu hakun, ja ka sharu rrugën e vërtet. Mi po që ka thëtë ata e pëqyn më shumë vërbrin, të aman e pëqyn më shumë kufrin, se të uzimin. Edhe udhëzimin këtë kuptim është i përgjithshëm, do më një përfshin të gjithë njës. Çdo njeri mundet me udhëzu në rrugën Allahut. Do më shka me jasharu tjerve hakun, me jasharu tjerve fejnë Allahut, me jasharu tjerve të vërtetën. Prandaj,
e shohim se Allahu me këtë hidaje, domthonë me këtë udhëzim e përshkruan vetë si cilësi ja bashkangjet vetë Kur'anit. Po Allah subhanahu wa taala thotë inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Ky Kur'an thotë udhëzon në atë që është më e drejta. O në rrugën e cila është më e drejta. Çka do thotë kjo? Që ai i cili e udhëzon Kur'anin merr botë musliman? Jo, domthonë Kur'ani çka është qëllimi i udhëzimit këtu është që e çaron rrugën e drejtë, e çaron rrugën e vërtetë. Gjithashtu Allah subhanahu wa taala e ka përshkruar vetë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me këtë udhëzim. Ku thotë wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Më të vërtetë pas te udhëzon për në rrugën e drejtë. Pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas mundësi, ka pas çert. Jo mundësi, ka pas çert, ka pas dëshirë që krejt njerëz më udhëzu. Mirpo nuk ka mujt. E qëllimi që domethënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam udhëzon për në rrugën e drejtë është që ja ushqaron njerëzve rrugën e drejtë. Po kjo është kuptimi i parë sa i përket fjalës udhëzim. Sa i përket fjalës kuda, ky njëtën kohë, njëkohësisht është lloji i parë i hidajetit, i udhëzimit. Pastaj kuptimi i dytë është inspirim. Don Buda do thotë inspirim e tawfiq wal ilham, që Allah më inspiru të kon, edhe që kam më dhon sukses, më jam mundsu që ai më mozu dhe më hin fen islamit. Edhe ky lloj udhëzimit është i veçantë vetëm për Allah subhanahu wa taala. Domon vetëm Allah e udhëzon atë që dëshiron. Nuk ka mundësi dikush tjetër më udhëzu, më udhëzu në rrugën e drejtë vetëm nëse Allah dëshiron që ai person më kon në fenë tina. Për këtë Allah subhanahu wa taala thotë faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. E kanë don Allah, kënd don Allah që ta udhëzoj, thot ja hap zemrën e tina. Ja hap gjoksën e tina për islam. Do nuk ka mundësi dikush tjetër më hap gjoksën dikujt tjetër për më pranu fenë Allah, për më pranu islam në vetë Allah, nëse don më udhëzoni person. Për këtë arsye Allah këtë lloj të udhëzimit ja ka mohu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ai ka thënë se ti nuk ke mundësi më udhëzon jashtë. Ai thot innaka la tahdi man ahbabt, walakin Allah yahdi man yasha. Ti nuk mundesh më udhëzu atë që dëshiron ti. Mirë, po çka Allahu e udhëzon atë që dëshiron ai. Domthonë kjo është kuptimi i dytë i udhëzimit, edhe domthonë edhe lloji i dytë i udhëzimit. Domthonë lloji i parë është që së cilë i prej neve mundet me ja usharu njerëzve rrugën e drejtë, me uzun këtë rrugë drejtë, po qka duke ja usharu rrugën e drejtë. Me po qka na nuk mundum që ata me i fut në fejnë Allah, përveç nëse dëshirën Allah, e kjo është do të mund uzi, lojit i të uzime, ta është që këndën Allah me inspiru, me amësu me i, me pranu fejnë e tina, me pranu hapën. Pastaj bëja, shkojnë bëja që u përdorë, elhamdullahi ledhi arsale rasulehu, bi, bil huda, hamdi të kanë Allahet, i cilë të kanë, dërgojit rasulën e tina me, u zemë dohën, bil huda, në arabisht, kjo bi është quët lil musahabe, ose për shëshrim. Ndryshë që, mëse për temë shqip, i vend për shëshrim. Në manë Allah ka tërgu rasulën e tina, duke e shëshru, duke e shëshru edhe udhëzimin, domthonë së bashku me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam e ka zbrit, e ka dërguar edhe udhëzimin e tij. Pastaj qëllimi i udhëzim në këtë fjalë të autorit është çdo gjë me të cilën ka ardhur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pavarësisht a është ajo prej lajmërimeve të vërteta. Domthonë pavarësisht ajo në ato atë me të cilën ka ardhur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam prej lajmërimeve që janë të vërteta, do në parë që është ajen për popoj që kanë kalu, për kohë që kanë kalu, apo për kohë të ardhme, do më ndërri në ditën e kiametit. E parë, do më honë, gjdo gjë me cilën ka orë pejgamberi sa në sonë, parë që është lajmërim i vërtet, apo është iman, besim i saktë, apo është dije e dobishme, apo është punë e mirë, këtë kjo quhet udhëzim. Këtë kjo quhet udhëzim, me këtë udhëzim, me këtë kuptim e ka thonë autori, kur ka thonë që hamdi të kanë Allah, i cili e dërgoj rasulin e tina me huda, me udhëzim. Pastaj ka thonë, me udhëzim, wa dinin haq, edhe me fen e vërtet. Fjala din në arabisht ka shumë
do më thonë, ka shumë kuptime. Prej ty në është se fjala din përdoret për shpërblim. Për këtë kemi në surën Fatiha, ku Allah tët malike jo min din. Allah është sunduse i ditës shpërblimit. Ta unë atë ditë, Allah, ditë a fjametit, prej emrave të saj është ditë shpërblimit. Ta më që Allah atë ditë shpërblen, çdo këndë, nëse dikush ka bërë punë të mirë, e shpërblen me të mirë, me xhenet. Nëse dikush ka bërë punë të këqija, e shpërblen me dënim, me xhenem. Për i kuptimeve të saj tjera dhe që është njohur të na, është, dhe më thonë, për modesti edhe për ulshmëri ndaj Allah, subhanahu wa ta'ala. Për këtë arsye, thuhet, arabisht, dan Allah e bifela, dhe më në ka bo Allah të din me diçka me një vepër, qëllimi çka është, që atë vepër, në atë vepër aje ka adhuru Allah, është për ullë, është dhe më në ka nështru vetën e tina, para Allah, subhanahu wa ta'ala. Pasaj qëllimi me din, në këtë fjallë të autorit, është çdo gjë me cilën e ka dërguar Allah, subhanahu wa ta'ala, Muhammedin, sallallahu alaihi wa sallam, të më parë sështë është ajo dispozit, apo regull, apo ligjë, të parë sështë të mëna është ajo besim, apo të mënë këto ligja janë besim, apo janë vepra, apo janë thanje. Çdo gjë, për këtyre gjërave, në më këtyre sene, hinë fjallën din. Ka thonë, mu din il hak. E ka dërgua Allah, Muhammed s.a.s. Sa me thënë që është hak. Hak, në arabisht, është qëtë masar, ose shif, në që e këmë vetë dhe basë në usë, është emër foljor. Prej foljes, haka, je hekko, që do tëtë është forcu, ka qëndru fart, edhe është bërë obligim. Do më, gjdo fe, e cila është hak, ajo ka me qëndru e fort dhe në ditën e kiametit. Edhe është obligim, për gjdo kanë me pasu këtë fe. Kjo është qëllimi, kjo është kuptimi i fjales, hak. Do më, kjo fe, e cila është hak, në vetën e soj, për në bon ligje, për mon dispozita, ose në ligjet e veta, ka në ligjet e veta ka çdo të mirë që i inovuitën njerëzimit. Edhe ka largu për ligjeve të veta çdo e keqe që është e keqe për njerëzit, për njerëzimin. Pasaj autori thotë li yudhhirahu ala dini kulli. Hamdi të kanë Allahot i cilë dërgoj të dërguarën e ti me uzim edhe me fejtë vërtet që këtë fejtë vërtet fëtë të triumfoj të nga dhnej bi gjdo fejtë tjetër. Leja që u përdorë të liudhë hirohu në arabisht që të onë që u të lamë të alil ose leja e shkakut të onë përshka